bo llaf. Unë me të leme jam qështu, do me thonë, edhe në rrugë, edhe gjithë kur, hiq më herët s'tash në restoran shumë. Bes, prit, prit ta vesë dhe diçka. Na ka dhënë një rast, na ka dhënë një rast që e kena po. Me dish më rast. O Besart, o Besnik Besik, tha përpara. Antiona ta bë pyetjen, e era no. Glo zontin. Zontin. Gumat e Avdit shpërthojt a i kje, s'ta dish. Dhe të jashtë. Veç. Pra se sa me pyetjet. I rokin e kam onë në emision. A kjo të shku të Audi a Patrici në Audi shtrit. Që e të bërë, o vim. Se pe shpërthe guma. Motorin kepek, një gumë jashtë. Se shija, dhe në ta shkoni me Audi. Jo. Se to nga lakë. Rëshitni. Tash pi përcjelli, sa me dalë që ato ka lakë ta jo. Qa s'kini punë ju me tokë, lakë në najsan tjetër. A, me ne veç kjo, a? Do në një të. Dhe ma dolim jashtë këtë. A dhe që do se me dhe rini. Jo, mos lash punë me rini. A xhelozon Valira kur të bjen me naj aktore tjetër? Ja, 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 ja. Edhe ti kemi na kallxu rastin kur ke xhelozu mas shumë ti se përndryshe Besi është super xheloz. Kush O kon, o kon, po, je, o kon. je. O Jo që shokon, a dhe që i shkruva për flok, i tha shumë mirë, o ka do këtë vivi, unë të folë për Valirën, ja nisi, o, biro, i vike pak si noti. Ka zonë për birë. O, i ri, bre, i ri, bre, pasha, O, ja, ja, qëre. Shkërli birat e humet e Ja, për një me edhe kure më E rri, konë. edhe pak në shta. Ej, Kure më konë xheloz shumë, tepër. Kallxo atë rastin, kur ki xhelozu mas shumë të najerë. 7-5-2 ai me atë Po jo, unë e kum xhelozu si jo dalë për shpije. A po den? U hy, ani mo kur ka shku. Atëherë, për që ata këm, do të mi pas kushtet njeri kur do femën. Se se kum pas kjerën me të njekun në këtë në peje, ose me qu vetë. Shkoj ke ke me autobus në peje. Disi isha aty gjithë shqiptarë të lëshojnë dorën në autobus, janë do të kësi. Janë do të kësi dhe shoferi, edhe shoferi a ke po, shoferi, dej qëtu e, dej qëtu, pa në. Shkon si të u kru. Edhe e kru nga pak Pak zën valë se të preka. Edhe ai në shtatën kur të shtin, në komë të valirës të. Po, një që atë më, da një unë. Po. Një që aty më. Atë shtypi pini për pjesës, atë e shet në shtatën ai. O, fal fisnike se. Fiks. Pesë shpi. Edhe e vetë që atë isha me kënë mu ka ullë në autobus. Me kënë mu ka ullë atë me ty. S'pat ven në bes ulan me njaq. Ah, nu. Jo me njaq, po, vesh njeri mos të. Mos të njeri. Ja, unë s'kum të një. Smooth, let's go. Si ajo, u, në formë, ku ke burje, ma jo, frenin e dorës si ke ko, po. Po çfarë formë? Që normale është me gjuni.